Muzafer Livoreka, nivoqiri turneut të edicionit me rafë që është tetova 2023. Ju si koordinator, çka pristi sa nga ki turne? Pa pikës pari për shumë objektivi këti takimit është njëftimi i fëmine në gjithë treve shqiptarë. Dhe presim që fëmi që kanë arë Muzafer të tovë të ndensin familjarë të tyre në shtëpit të tyre. Dhe normalisht, post takimeve që të banë me sëmive, pres ndeshje të mire, ndeshje në cilin shikusë dhe tjenë të tërnaqën, dhe normalisht, për shumë, a ekip që është me mirë i letë fëtër. Cili është objektivi juaj, dhe më thonë, në të ardhme, në vitin 2024, 2025, më ndoni të zgjerohet ky turne, apo nga qytatit tjera shqiptare, dhe më thonë, a prisni më shumë ekipe që të turnimi ka formullën e re, pra jënë të për shtetit që gravitojnë shqiptarët. Ne vetëm nuk qinë para tre viteve kemi pat arbëresht e zarës. Në ras arbëresht e zarës fillojnë të vinë sikër nuk qinë, në rëmbullaksojt gjithë qka i mëzaikin në cimë duhet të jetë. Pra këtu është evidentume, pra se cili shtete ka ekipën e vetë, qytetën e vetë, pra si që shtifin 5 shtete, 5 qytete, edhe arbëresht e zarës në rase fillojnë vinë sikër që ishtë nuk qinë, atyre në dështë të mozaikit ishtë ma i bugur. Pra, kjo formullë në zbesit që të ndrojtë, për asoj se luajnë shtetet shqiptare ku jetojnë shqiptare.